Për ta. E me Albinin qysh njihesh me pi vitit 2021 më duket, nëse s'gaboj. Pej vitit 2021. E qysh njihesh, domethënë, a na e kallzon bisedën e parë me Albin Kurtin, çka të ka thonë, atë kujtohet 2021-ën? A, 2021-ën, ka orë në Lipjan, edhe e kina prezentu që atë BMW-në e parë. Parë. Atëhera, me Luan u konë edhe ajo, e parë. Po një bata nisë pak njëherë me hub, Të këta të LDK-së më nervozeshin kështu, alo, alo, alo. Të ne e bata qitë dhe Leonin, jena taku në Lipjan, ja kom prezentue, edhe një fjallë, pa ta thona, bo me bu një foto me Vjosa Osmon. Edhe ma pa të buaj që sojnë. Edhe e lasha, që me bu, thash ta bëj një foto me dy, ta bëj dhe me I që sojnë tha Albini për Vjosë. Qashtë në ata ekspert, di që isha dhe ftëft, një farë ftëfësie, ka pos që shpis fillimit. Edhe kina bu me Albinin një foto, respekt. E të kishe radhë me udhëtu me Albin Kurtin pi Gjermani, se ti Po, në diasporë? Pej Berlinit kom marrë deri. E, çka të ka thonë, hajtë kallzona drejt. Vallaj, që si vërcene, mua vete, respekt. A është kështu, dhe me thonë që nuk harran, dhe me thonë, inatxhi? Ja, Albin Kurti, i ka Drejt kallzona, po. I ka do sene pak, a din që është strikt që thujnë, mu më pëlqen vetë Serbijës kur që s'ja fol. Serbijës a ke poj, jo bje hunve gjithë. E vërtet është? E vërtet është, që ajo e vërtet. Kombëtar është, po. Ajo E çka të ka thonë në aeroplan, kallzona drejt? A, kur gjatë shtë, për media, për ke ka pak, si sen. A të kanë zeke që kom javë qitë ka 100 euro para zgjedhjeve, ju drejt? Ja. O, djem, që të para zgjedhjeve, mas zgjedhjeve, kjo që 7 herë të i dhonë që të pore. Ama gjonë të mu e veç një thmit Kosovarit që del me lymë në rrugë. Ndeshe në Ferizaj, ndeshe në Prishtinë, ndeshe në Fushë Kosovë, unë nuk jam të po një thmit Kosovarit që del me lypë me thonë o gjamanjera për buk. Unë jam vetë gurbeqar, mu kanë dhinë për pora. Se thojke për buk s'ki qare për e dhonë. Do me thonë, që tash ne kena një farë sigurie tjetër, për buk asë një Kosovar s'hjek. I kena do që i bim për Shqipënijët që të në për rrugë që i maltretojnë, i qesin në rrugë, amo thmit Kosovarit s'kena. A që Albert? Folje realitetin edhe ti. Zakonisht. Për buk. Albert, a ke mona e mesazh kur ke dalë pi VV-s, jo, prej Kurtit? Pa keq kuptime, po... He? Kë foli për fushatën e vitit 2021. Tash, nuk është bash e hishme kur të bëjsh një fushat me një aleat në koalicion edhe me hajë qësojnë, është pak e rëndë. Ti po ba fushat, pra po dhe Për Vjosën që ka thonë hiq qësojna. Edhe po më duket që kjo nuk është fort para i mirë. Po, do më të kallëzu drejt. Është e rëndë. Vjosa i ka nimu Albinit, Albini i ka nimu Vjosës, që të që e konë. Po, 2021, unë e foli veç ka realitet. 2021, Vjosa i ka nimu Albinit, Albini i ka nimu Vjosës, do me thonë, 300.000 vota i ka pas Vjosa Osmani, këta kanë menue që tash në LDK pja bjen 300.000 vota LDK-s. Këta o krenojshin që LDK-ja kanë me dalë të partë. E vërtet. A është e vërtet, ajo? Ja, dhe ata e kanë ditë zëtore. E, Albert, po ta vesh me Albertin, a ke mona e mesazh konkretisht prej kryeministrit Kurti kur ke dalë në PDK? Drejt, kallzana. Jo, nuk kam marrë. Ose për në i kujt të madh kështu, na më fal pa që si të. E kam një respekt madh. Nuk kanë shkru, nuk kanë shkru, s'ka pos asnjë mesazh. A të kanë shkru për shembull më thon pse dola, pse? Po i s'm kanë shkru mas zgjedhjeve kur jam kanë atë e po shkruajnë tash. Kjo realitet që vetë vendosja fort simpatizantat si këqyrë, fort. Po asë një parti, si këqyrë, qa është po Po asë një parti heq, na qojna, thejna dhëm të nditën e të notën na për TikTok a sene, unë e për veti, që Alberti Kurti. Ndoshta edhe emisionin tjetër vina mas koalicionit, që dihet heq, për që Po dhe, po për çfarë po tham, është e morrin modelin, për çfarë më po, se. Na shta veç ju dy porti e mrrini për president. Unë e bëj këtë farë sen, që të këtë farë fushote e bëj për fëmijët tonë. Ma merr menja mu personalisht që është Albin Kurti më i miri për kejte. Edhe e simpatizoj. Nesra me bu Albin Kurti një gabim, që më pengon mue, ose shtetit tonë, unë e këmë konë kundërshtarë më i forti Albin Kurtit. Një besë për të. A pajtohesh me këta që po thënë për shembull Sami Lushtaku, Sami Serbia, jo, jo, kjo gjuhë është shumë e keqe. Po edhe Sami Lushtaku që i thet, unë e du ma shumë një shkotë Beogradit se Albin Kurtin, edhe ai e ka gabim, këto sene lene djem se nuk i ka hije kësaj farë bote mu përla për këto farë sene palidhë të kota. Edhe një njeri që e thy një ushtar të UÇK-s, ai s'ka shpirt as kur gjaj, s'po di që më thonë. Bravo, do të vite. Kjo meriton. E, o fitim. E pse Fatos Geci, a menon që i kanë ndiku te Fatos Geci ajo fjalimi i tij kundër krerëve të UÇK-s, pse hupi vota kaq shumë? Po normal, kanë ndiku, po. Edhe ju personalisht a jeni pajtu me atë mendim ti? Unë, qëto gjuhë, thashë unë s'i përkrah asnjë hiç. Se kejt i kanë meritat e veta. Do me thonë. Hashim Thaçi, kur o konë president, unë jem konë krenar, kur e posha në televizion, për që që çfarë presidenti kena të mirë. E ka pos, kohën e vetë e ka pos, kur o konë i mirë, e sene, apo kupton. Që e volje ka pos Hashim Thaçi, e kam pos krejt ren, tash e ka Albin Kurti. E në biseda private, kështu se ty të ka ra me nejt me Albin Kurtin, veçanërisht fushatën e fundit. A e përmen? Ja, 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 këso here, S'ke nejt a? As një foto s'e kom bo. Po foto jo, po me nejt ke... Jo, jo, edhe me nejt, s'kom nejt, se unë nuk jam... Ka pak, po. Nuk jam asë njeri që shkoj e dem... Pa ata ka përmen kështu Hashim Thaçin gjatë biseda, për shembull, me çfarë ja, çfarë ja, mendimi ka për to? Ai me, me ta s'kom folë si biseda gjata. Po, po nëse te po në tavolinë kështu gjatë bisedave, po, e ka përmen. Po s'kom folë unë me Albin Kurtin kurrë hiç. Edhe me qëta deputet, çka i ka Vetëvendosja, unë s'jam njeri që shkoj... Po mu taku i taku fitim na, i kena po foto. Po jam taku unë kështu. Bletë. Të shetë që bletë që po thotë. E kështu në kafe, kështu biseda? Ja, ja, ja. Ju, a? Çfarë mendimi menon që ka, ka për krerët e UÇK-së? Qëre, do sene ju i kupton e ndryshe, ai i kupton ndryshe. Do, ti beso, kur del Albin Kurti që ato, kur t'jep një deklaratë, a beso që ta i përqit se kuptojnë që ato. A marrë men me një fjalim kur t'ju thet, a dini mu më tregu që ju treguve? Ai e ka tjetër botë, na e kena tjetër botë, na kena qef, ai të folë një sen që masanej ty të rrugë. Kështu që 80% parlamentit tybe në kuptofshin që do me thonë Albin Kurti. Albert, a menon edhe ti qashtu a? Unë besoj që nëse se tash du me u kthy pak në zgjedhjet e shkurtit, ka qenë i ashpër në fjalor. Ka rënë 42% për votat Kosovës. Pastaj dhjetor e ndryshoi pak strategjinë e fushatës me një fjalor pak më të butë, më të qasshëm. Edhe i mori 51.1%. Edhe me dalë ti me i thonë ma pavarësisht se tash ata janë Hagë, nuk janë mo, nuk i ka kundërshtar politik mo, edhe nuk e di ka me pos mo, a ka me qenë ato pjesë e politikës. Mm -hmm. Po, ka terma tjerë, para se me i thonë shembull edhe çlirimtar edhe zullumqar. Ti ki terma pak, ti, ti je lider politik, je udhëheqës shteti. Mos, mos na jep shembuj një gjuhë rrugashqyra shembull se i ki 100 terma tjerë ku mundesh me i fajsu tjerë për keqpërdorime të pozitës ose të pushtetit. Mm -hmm. Ka, ka plot terma tjerë. Pse ba shembull është diqysh shumë ka qenë ajo prekëse, ndoshta edhe për vetë një pjesë votuesve ti ka qenë pak prekëse. Po të kallzon rezultati. Shumë keni hup bëni me fitim? O, na nuk i na hup. 134.000 vota minus. Që kjo, që kjo gjuha që... Jo, 20% i kanë hup. Jo, jo, që kjo... 65...